Ne jemi konë bashkë, tuja se shumë, shumë herë gjatë viti 2017, edhe besoj që për ty është shumë i sukseshëm, a di pse se jemi bashkë. Po, është suksesi, suksesi është i përbashkët, që që të falenderoj për zemrës, për të dy kongë që kemi bo, edhe jënë konë shumë shtytje për mu, sidomos për gjeneratën që janë, dhe më konë, matë më shumë se pjesë gjenerata jeme që janë rinia, dhe më konë, sidomos pjesa e nonave dhe motrave që kanë dashni jashtëzakonshme për ty, për tani edhe për mu. Faleminderit shumë. Unë shpresoj që edhe në të ardhmen do të kemi ndaj projekt mirë të suksesshëm. Bile deri dikun, sa ky fundit. Faleminderit edhe ty. Besoj që kemi një aqëllim në të ardhmen, besoj diçka e mirë pse jo, megjithëse me kënaqësinë më të madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit, mirë mirë që sonte jemi bashkë këtu. Unë po ta dorëzoj mikrofonin, ti vazhdo me kolegët. Faleminderit shumë.